Po si po gjëra. Do të thënë atëre pse s'duron? Hm? Se s'duron atëre? Jo, unë po duroj. Jo, s'po duron. Po, normal që duroj. S'po duron. Në qoftë se unë të bëj të çmendesh, Po nuk mundesh me m'bo ti se s'ta la të shanë, o shpirt. Ne bën kështu. Si bëj kështu? Ne bën kështu. Që si? Shmangesh e ikën. Normal, sepse e njoh veten e di. Po atëre mos më thuaj që ti kështu, ti ashtu, ti kështu, ti ashtu. Po të them, po të dua. Çfarë po thua shpirt se nuk je tu kuptu zemër jo, se je, jo, je ti ti do më hy, jo, unë e kuptoj. Nëse ti do më hy, jo, se ti asaj, thua, je kështu, je kështu. Po unë po të them, këtë pjesë unë s'po ta tregoj, sepse nëse ta tregoj, të bëj të çmendesh. E nga që nuk dua të arrij deri aty, unë po mbahem. Edhe preferoj të bëj fëminaqen, fëmijaqen, se sa të tregoj këtë pjesën time. Atë pjesën time, filmin, s'kam unë pse të vij këtu me banderolla, apo të them unë kështu, unë ashtu, s'du, edhe nuk e bëj. Tani. E kupton? Do t'i thuash të llafe që ti kështu, prit, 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 prit. Si...